Shëndetje shikues të nderuar, sërish jemi bashkë me emisionin tonë dhe të juaj kuptohet provita të cilin sonte doja kushtojmë diagnostikimit të hershëm të smundjeve të ndryshme duke filluar nga ato malinje nga se dhe javën e kaluar me katër shkurtisht edhe dita ndërkombëtare smundjeve malinje, por gjithsesi gjithçka që ka të bëjë me metoda dhe mënyrat e diagnostikimit të smundjeve të ndryshme. Smundje këto të cilat diagnostikohen siç tha me metoda të ndryshme, por duke filluar me nga ajo më thjeshta me ultraz, pastaj me tomograf kompjuterik, rezonancë magnetike, mamografi e kështu me radhë, por për të gjitha këto çështje dhe dilema se në cilat raste me cilat metoda duhet të diagnostikohen këto probleme shëndetësore, ne sonte në studio kemi ftuar doktor Izair Bilalin, radiolog në Spitalin e Përgjithshëm të Kumanovës. Doktor, përshëndetje. Mirë se erdhët në Provita. Moti kos keni qenë, jo që ju kemi haruar, po thjesht ja që sonte, domethënë, vendosëm që të trajtojmë këto tema për të cilat domethënë mendoj se do kenë çfarë të dëgjojnë shikuesit dhe do të informohen pse jo, për cilat raste dhe çfarë krejt është dhe përfshin në fusha e radiologjisë si një fushë e mjekësisë, do thoja, mjaft e rëndësishme dhe kryesoria, pse jo, nga se gjithçka fillon nga diagnostikimi i hersh. Mirëmbrëma dhe juve, faleminderit për ftesën, përshëndetjet e të gjithë shikuesit e televizionit dhe emisionit tuaj. Shpresoj se sonte pak nga pak të gjithë shikuesit dhe ata të cilët kanë të bëjnë me nevojat e ndryshme dhe metodat, besoj që do t'i shtjellojmë një nga një në mënyrë më të lehtë dhe në mënyrë më të thjeshtë për të lehtësuar punën atyre dhe të mos ketë hapësirë për hamendje dhe pyetje të lloj-llojshme. Kështu që shpresoj që sonte do të arrijmë një efekt të vogël sadopak për pacientin tonë, për pacientët tonë. Besoj që do të japim atë maksimumin që është. Doktor, gjitha ta mjek që kaluan për mes provites, po edhe në programin ton, pa mërë parasysh se në cilin sektor të programit, thonë se mënyra më e mirë është për të parandaluar, por me qenë se jo çdo herë ne mund t'i parandalojmë smundjet pa i diagnostikuar, apo jo, nga se nuk dimë edhe, dhe me thënë se sa dhe mund t'jemi apo jo të prekur nga ndonjë smundje, dhe këtu vjen me njerë rëndësia e diagnostikimit të hershëm. Në përgjithësi përmenëm ca smundje, problemet të cilat diagnostikohen, dhe me thënë, nga një radiolog, pavarësisht se në cilin institucion, dhe me thënë, punon, e kështu me radhë, por do doja, dhe me thënë, vlerësimin e juaj, ose të thënë më saktë, mendimin e juaj, rrethëm rëndësisë së diagnostikimit të hershëm të smundjeve, që pastaj e normal se trajtimi tyre mund bëhet shumë në mënyrë më efikase. Unë e bisedën do të filloj fillimisht nga mjekësia primare, dhe nuk duhet të anashkaluar, dhe të nëse kemi parasysh që Maqedonia është në një fazë mesatare apo mesatarisht më të avancuar, sistemi shëndetësor, dhe në drejtim të krijimit të një sistemi të integruar të shëndetësisë, nuk duhet të anashkaluar edhe mjekësinë primare dhe mjekët familjar, ku pacientët për herë të parë do të shprehin simptomatologjinë dhe problemet fillestare, të cilat ndonjëherë duken jo edhe as serioze, po varësisht nga natyra dhe edhe problemet të cilat shfaqen, mendoj se ata e kanë atë hapin e parë të cilat duhet të ndërmjën, pavarësisht a është një temperaturë remitente apo ndonjë dhëmbje apo të një ndryshim në likur, ndryshime në peshë, ndryshime të lloj të karakterit të ndryshëm në oreks apo edhe diçka tjetër, do të ajo është një nga iniciativë, do të thotë pikat e para për ta përcjell deri në mjekësinë sekondare apo do të thotë sistemin në pragun e dytë, do të spitalor si mjekësinë sekondare, ku aty do të fillojnë ekzaminimet e mëtutjeshme nga ato laboratorike, po pastaj vin edhe ato diagnostike. Po, varësisht se çfarë kushte i keni apo jo, edhe punoni, po aparaturën e keni apo jo, pastaj do ndalemi, po. Analizat laboratorike është qelësi dhe pjesa etapa fillestare, do thotë, për të pa pasqyrën e gjakut dhe gjitha ndryshimet eventuale, do thotë, te pacienti, po pastaj varësisht nga rekomandimi i mjekut apo specialistit në lëmin e caktuar, jep rekomandim për ndonjë diagnostifikim eventual, varësisht nga cila, nga fazë, do thotë, nga ato më të lehta deri në ato më të avancuara, varësisht nga nevoja. Edhe nëse ka dilema apo ka edhe
do thot indikacion absolut, atëherë shkohet edhe me diagnostikat e tjera. Përmendet analizat të cilat i bën një pacient por analizat e gjaku dhe këtu mund të diagnostikojmë ca probleme shëndetësore, po, ndonjë infekcion, ndonjë virus, ndoshta edhe ndonjë problem me diabetin, me yndyrat në gjak e kështu me radhë, por ju rastësisht morëm radiolog që të dim, do me thënë se cilat janë ato smundjet të cilat ne mund t'i diagnostikojmë për çka edhe synojmë, apo në fazën e hershme, por tek një radiolog normal, kjo shkon gjithë për të mri deri te ju, duhet kalojmë mjeku nam, specialistin internist, nëse nuk avoj, pastaj vim tek një radiolog, apo? Po, po, ashtu është. Dhe thotë, varësisht nga lëmia, po të gjitha sistemet, duke filluar nga sistemi i tretjes, sistemi frymor, qarkullimi i gjakut, organet e brendshme, sistemi nervor qendror, për të gjitha këto sisteme do të thotë ekzistojnë edhe diagnostifikimi adekuat për sistemet të cilat i përmendë dhe aty përfshihen edhe gjitha lëmit, do nga smundjet internistike, kirurgjia, ortopedia, urologjia, ginekologjia, pediatria, infektologjia, do të gjitha lëmit që janë në mjekësinë sekondore, po edhe ato terciare, do thotë janë të involuara drejt për drejt me diagnostifikimin e smundjeve. Do thotë aty edhe bëhet ndarja se si do të diagnostifikimi se si do të jetë trajtimi më të qeshëm i pacientit në formë konservative apo operative, varësisht nga natyra e smundjes. Doktor, ju jeni radiologët të cilët e kumtojnë diagnozën apo jo? Ose mund të them që evulosin se kemi ndonjë smundje malinje ose ndonjë problem më serioz. A jeni ju ata, do me thënë? Po, duhet jemi. Dhe të duhet jemi, sa arrim. Tentojmë të apojmë maksimumin me gjithëse në sistemet e avansuara, perëndimore. Dhe të thotë vendimi absolut për një diagnoz, nuk mirët vetëm nga një radiolog. Gjithmonë e kësën edhe mendimi i dytë. Dhe të thotë në botën e avansuar, dhe të thotë, ku është mjekësia mjaftë e avansuar, do thotë vendimi nuk sillet në formë absolute dhe të prerë nga një radiolog. Rregull, mendova se radiologu si radiolog, jo po, personalisht. Normalisht do duhet të jetë i edukuar në mas të mjaftueshme, po nëse ka dilema, zakonisht mund të kërkoj edhe mendimin e dytë, do të nga instanca më e lartë. Unë gjatë periudhës time do të për 7 vite si punoj si specialist në spitalin e Kumanovës, më ka ndodhur një rast që ku kanë kërkuar mendim dytë nga kolegët në klinikë. O është verifikuar, jo që ta mbroj dhe të atë pozicion, dhe të atë mendim që kam dhonë, mirë po ishte një rast specifik ku pacientin përfundoi jo dhe aqë mirë, ishte post-operativ, dhe dhe të një ndryshim jashtë zakonisht i vogël, i nivelit shumë të vogël, dhe me milimetra aty mos, dhe dhe të ishte smundja edhe pozicioni i tili pacientit, u deshke tipet një mendim shumë i sigur, për të po intervenimi eventual. Kështu që unë mendoj që mendimi edhe a është vula, duhet të jetë vula, po për fat keq në sistemi edukativ në 3-4 vitet e fundit pa ka çalu, do të diagnostifikimi dega e radiologjisë kërkon avancim permanent, konstant. Herën e fundit do të që kemi bërë një edukim të mirëfillt, është mbajtur një seminar nga një profesor eminent në lëmin e mamografisë dhe ultrahelsonografisë gjirit, Laslo Tabar ka qenë para 3 viteve këtu mysafir në Maqedoni, ka pas shumë të nderuar nga shtetet përreth nesh, mirë po ai ka qenë i fundit të thotë. Dhe edukimet në lëmin e radiologjisë edhe diagnostimi janë jashtëzakonisht. Të cilin hap me risit apo jo, çka po ndodhon në botë apo jo. Zakonisht këto i bëjmë me mjetet tona. Dhe metodat, mënyrat, pa mbulesën financiare në shumicën e rasteve. Aty është ajo pjesa ku Ministria e Shëndetësisë dhe njerëzit të cilën e bartin edhe e planifikojnë shëndetësisë, shëndetësinë duhet të kenë pa kujdes. Jo vetëm lëmin e diagnostikës. Unë e flas për disa kolegë të cilët shoh që aplikojnë metoda të reja nga edukimet. Ti si përkrahin me një fjalë. Nga edukimet, nga edukimet që mirën jashtë shtetit, do të thotë mjekësia është shumë avancuar, është shumë dinamike. Por atë ne duhet të jemi në hap me zhvillime teknologjike, po sa shesh në lëmin e diagnostikës. Rekut.
A shkojmë tani, doktor, me statistikat nëse eventualisht, ose thënë më saktë, cilat janë ato informacione që do i kishit të ndarë me shikuesit e Provitës në aspekt të gjendjes momentale me, thamë edhe në fillim të emisionit teksuam, se me gjitha ti ishte, dhe me thënë, dita ndërkomtare kur në barë botën u shënua, dhe me thënë, lufta kunder kancerit, ose smundjeve malinje, dhe me këtë zakonisht Provita sensibilizohet. Në këtë kontekst, si është gjendja me këtë smundje tek ne, po fillojmë nga më të rëndat, që pas taj ma mermenja që ndoshta do ketë edhe shikues të interesuar, të cilet mund të paraqiten dhe të pyesin gjithçka që mendojnë ose kanë ndonjë dilemë rreth këtyre smundjeve, jo vetëm malinje, por gjithçka që diagnostikon një radiolog. Se i përket dhënave statistikore, unë mendoj që enti për mbrojtjen e shëndetit në nivel të Republikës dhe në nivel lokal zakonisht mirët me dhëna statistikore. Ato i përpunojnë... publikojnë ata, po me gjithat ju jeni një radiolog në spital përgjithshëm të Kumanovës edhe i keni, do me thonë, sa duke do nëse jo dhënat përgjithshme, si po reagojnë ose si është gjendja tek spitali juaj? Shpesia e smundjeve malinje... Po diagnostikoni shpesh apo jo? Po shpesia e smundjeve malinje për fatë keqë është në rritje. Dhe të është e shpesht në sistemet e ndryshme, dhe të sistemet e frimarjes, tretjes, sistemet nervor qendror, do thot të natyrës së ndryshme. Kështu që smundjet e gjirit janë do thot ka një me sa mbaj mend para do thot dhënat statistikore që kemi pasur para 5-6 vite dikon është shumë fishur numri i smundjeve të kancerit në Republikën e Maqedonisë. Janë ato statistika, po bile po nëse... Po dhënat atë saktën... Regull, unë mendova në përgjithësi gjendja... Institucionet adekuate mund t'japin një numër të sakt, me gjithë se hasëmi jashtëzakonisht shpesh, me smundje të tilla, mas tam një javë nuk është e mundur, pa kalu një, dy, tre... Cila është mosha e pacienteve të cilët i diagnostikoni? Do shta më të moshuarit, apo tani ka ndryshuar gjendja fatkeqësisht? Në grup moshat me cilat kjo smundje, nëse flasim për smundjen e kancerit, për smundjet malinje, po. Smundjet malinje mund të them që i përfshin gjitha grup moshat. Nga moshat më të reja nga 30 deri në moshën 70-80. Para se të nisim, doktor, të shpjegojmë se qëfar është mamografia, qëfar është ultrazëri, e krejt këto mënyra tjera të diagnostikimit, letë ndalimi tek smundjet të cilat, do me thënë, diagnostikojmë përmes këtyre metodave, ose nga një radiolog. Po smundjet si që përmenda janë të gjitha sistemeve, do të thotë, varësisht çka investigojmë, nëse investigojmë do të thotë traktin e respirator, në shumicën e rasteve, do të thotë lëmija e pediatrisë dhe smundjeve internistike dhe infektologjisë, në rastin konkret tash që kemi gjendje gripoze, zakonisht i përcjellin pat i do të thotë i indikojnë për grafit mushkrive. Eventualisht te gripi zakonisht din do të përkesohen rastet e gripit edhe të kolonizohen me bakterie dhe mund të shkaktojnë ndezje të ndryshme të mushkrish, ato hetohen përmes grafis normale, radiografis mushkrive. Është metoda më e lehtë, më pak e ne e dim si rengen, apo si një rengen, ju lutem, nga se këtu jo të gjithë mund të kuptojmë të vërtetë. Po, kemi edhe më të moshuar, kemi prindretan që ndoshta po Po, fotografia, nuk mund t'ju kuptojnë se për çfarë. Po, thjesht rengen e mushkrive, është një fotografi ku pacienti nuk eksponohet shumë me rrezatim me rreze ionizuese, mirë po efekti është i jashtëzakonshëm. Pse? Do të kemi situatën faktike, edhe ndryshimet eventuale në parenkimin e mushkërisë do të vërehen shumë mirë. Kështu që edhe mjeku i adekuat i cili trajton smundjen, nga e dhona dhe nga konstatimi radiologjik, nga rezultati radiologjik, është varet edhe ecuria e matutjeshme e trajtimit të smundjes gjejtëse, në këtë rast të gripit edhe të smundje të tjera infektive. Përmes këtyre filmave të cilat radiologu lexon, konstatojmë se kemi të bëjmë me TBC-n, kemi të bëjmë me ndonjë bronkopneumoni kronike smundje apo? Jo, do të thotë smundje kronike edhe këto smundje që janë do të thotë sezonale dhe akute. As tuberkulozën në rastin konkret është smundje kronike ku ndryshimet janë permanente, janë përhershme, irreversibile, pavarësisht ku terapia është në këtë kohë është shumë e suksesshme, mirë po ndryshimet në parenkimin e mushkërisë janë evidente, kështu që edhe me një grafi shumë të thjeshtë hetohet pacientët e smuar nga tuberkulozë. Doktor, ju përmendë, do me thënë, traktin respirator, apo jo, diagnostikimin, abdomenin, e kështu me radhë, por une do doja, se me gjithat një orë zgjatë ke emision, do doja detajisht, se për shembull, ja, tazëm momentalisht më kujtohet problemet me prostatën, do me thënë. A janë gjithaherë urologët ata të cilët të diagnostikojnë, apo bashkëpunim me juve?
në radiologët, se kemi ne edhe përmes analizave të gjakut, do të thonë dim se kemi apo jo problem, po megjithatë nëse nuk gaboj, radiologu duhet të kontrollojë një pacient që të verifikojë se kemi të bëjmë me ndonjë tumor apo zgjerim të prostatës apo me ndonjë kancer e kështu me radhë. Eksakt. E prandaj disa pak më detajet të këtij analizës së parë laboratorike ku kontrollohet niveli i PSA-s, do thotë. Edhe do thotë metoda e dytë, të cilën shumica e urologëve, se është një grup moshe pacientëve prej moshës 40, diku fillon 45 edhe më tutje, kanë probleme me prostatën. Zakonisht ne bëhet ehosonografia e prostatës. Aty ne vërejmë ndryshimet në morfologji, në madhësi dhe volumin e prostatës. Edhe aty nga ky kontrollim ehosonografik varet edhe ecuria më tutjeshme e trajtimit të sëmundjes konkrete të prostatës. Kemi të bëjmë me një ndryshim infiltrativ, kemi me një ndryshim parenkimës, apo me ndonjë involvim eventual të një sëmundje malinje. Bon, shumicën e rasteve mbi 80% është hipertrofia benigne e prostatës, ajo e cila shkakton probleme më së shumti te gjinia maskullore, urinim i shpesht, urinim jo kompletum. Kështu që zakonisht pacientët janë me këto simptoma të cilët paraqiten te ne. Edhe diagnostikoni dhe pastaj normal le vazhdojnë. Është një diagnostik shumë e lehtë, jo e dëmshme dhe u lehtëson shumë punën e urologëve. Qofim, doktor, unë vetëm t'i paralajmëroj se linja telefonike mund të lëshohen ose të publikohen në ekranin televizive, pastaj besoj se do kemi shikues nëse jo shëndosh, ne vazhdojmë me provitën, nga se ky emision realizohet drejt për drejt, dhe me thënë, mu për shikuesit të informohen, të dinë se qëfar janë gjitha këto metoda e kështu me radhë të diagnostikimi të tërshëm. Doktor, shkojmë tani, dhe me thënë, tek gjinia tjetër. Kemi metoda të ndryshme për diagnostikimin e smundjeve që tashmë shumë shpesh paraqiten kanceri ose tumoret në gji, në qafën e mitrës e kështu me radhë, dhe gjithashtu do me thonë prapë rezultatet i lexon radiologu. Si do e kishit sqaruar këtë, si do e kishit komentuar këtë gjendje ose thënë më saktë, si është ajo procedurë dhe pastaj çfarë në të vërtet vazhdojmë të bëjmë më tutje pasi që ti kumtoni ju rezultatet. Sëmundja e gjirit do të është një sëmundje jashtëzakonisht serioze, e cila në dhënën statistikore në nivel botëror dikon ka çdo të tetën grua, është e prekur nga sëmundja e gjirit dhe varësisht nga natyra se me çfarë problemi ballafaqohet. Dikon do të thotë bazat e evidencës do të thotë janë të vendosura do të nga sistemet e avancuara të mjekësisë amerikane, do thot, Kolegji Amerikan i Radiologji, American College of Radiology, ku ka bën, do thot, kategorizimin në bazë një shkurtese BRADS, që do thot, Breast Imaging, Report and Data Service, do thot, aty bëhet kategorizimi, varësisht, është një leksikon mamografik, ku varësisht nga ndryshimet që i hasim në mamografi dhe në ehosonografi, edhe kategorizohen faza e zhvillimit të sëmundjes. Metodat cilat përdoren për ekzaminimin e hershëm janë ehosonografia dhe mamografia. Kur du të fillojnë? Zakonisht du të të mos të përmendit tash edhe faktor të rizikut, me sigurit do të jetë edhe pyetje nën pyetje nga jo. Gjithsesi, po ne filluam, do me thënë. Du të të ehosonografia është një metod, du të të ja e damshme, ku mund të fillojnë nga moshat shumë treja. Për shkak se kemi edhe pacient mosheve shumë treja. Mos them në nga përvoja ime personale, dikun nga mosha 15 kemi e raste, tutje. Po, kemi raste. Dhe, më në shumicën raste janë smundje benigne, dhe ehosonografia është një metodë, do të jo invazive, e letë, jo e dëmshme për shëndetin, ku letë diagnostifikohen këto ndryshime në gjithë. Si atër, pse atër vazhdojmë nëse eventualisht kemi probleme, shkojmë në mamografi? Po sigurisht, nëse zakonisht e ehosonografia mbulon njënin aspekt, aspektin tjetër mbulon mamografia. Do të dy ekzaminimet përbëjnë një ekzaminim të kompletuar të gjirit. Do ta kemi parasysh, do thotë. Mamografia, do thotë, rekomandimet nga sistemi botëror i shëndetësisë janë diku nga morë 40-45, po. Ka qenë 40. Tani si është? Ka qenë 40. Rekomandimet në 5 vitet e fundit janë edhe më herët. Po. 35-36, po kemi paciente edhe me moshë shumë më të reja. Kemi me pacientët por duhet kemi indikacione për të shkuar në mamografi apo? Po sigurisht.
Jo, të gjithë, gjithë grua tani që kanë të femën, po. Paciente që vjen dhe drejtohet të ne për një ekzaminim me eosonografi, dhe të rekomandimi jo, dhe të anamnezën të cilën e marim ne si radiologë, dhe të vetë kontrolën të cilën e bën pacienti për para pasyrës, apo në formë, dhe të njëherë në mujë spaku, dhe ndryshimet eventuale në duke, në formë, në ngjyrë, prekje ndo një mase eventuale, se zakonisht mundje të cilët... Ose rjedhje ndo shta eventuale një lëngë të... Ndryshimi i likurës, ndryshimi në madhësi, këto janë faktor, të cilët dhe të janë gjana që ja u përmendin pacienti kanë në pjesën e pyetësorit për çdo kontrol që e bëjnë të ne, dhe të janë pyetje të cilët i u aparashtojmë dhe i rekomandojmë në kontinuitet i bëjnë. Për shkak se kontrolimi fillon nga moshë, 35-40, dhe ajo është në formë kontinuale deri në fund. Dhe edhe cilë o qëllimi, qëllimi është prevenimi. Dhe zbulimi i hershëm edhe shpëtimi i jetës pacientit. Ta. Duke pas parashysë se karcinoma e gjirit është një nga karcinomat më invazive, me një shpejtësitë jashtëzakonshme dhe me një shpërndarje dhe distribuim apo metastazim shumë shpejt. Kemi eho, unë do them kështu do shprehem, kemi eho edhe të sinuseve, apo jo? Po, po ka. Në cilat raste duhet vim? Që pastaj ndalemi te rezonanca magnetike, te tomografi kompjuterik, të cilat atë shumë i kërkojmë, pothuaj se çdo ditë jon me një kokdhimbje të fortë ose një dilemë se jemi diçka të smurdi, si kam përshtypje, nuk di si ndodhte jo, a vijnë pacientët që kërkojnë incizime. Prandaj këto çështje për mamografi, për tomograf kompjuterik, mendoj se duhet t'i lëm pak më vonë që t'i sqarojmë më mirë dhe më sakt në cilat raste duhet t'i bëjmë, sa shpesh mund t'i bëjmë ose eventualisht kur nuk guxojmë t'i bëjmë. Më pyetë për eosonografinë sinuseve, ato më sa di un, e bëjnë oraloja, e specialistët e otorinolaryngologjisë. Po dohë për shemë që ledzimi të bënë edhe radiologë nëse ka suspekta diçka ose... Ne i bëjmë, dhe të bëjmë grafi të sinuseve me metodën e Hertz. Dhe të grafi, ku shifën shumë mirë dhe të sinuset, edhe bëhet përshkrimi eventual i ndryshimeve inflamatore, apo edhe ndonjë ndryshim eventual dhe të deviacion i septumit të hundës, edhe procesit inflamatore që janë në për sinuset. Pastaj, nëse ka indikacion nga specialisti i otorinolaryngologjisë, dhe të metoda absolute për ta diagnostifikuar smundjet në ato është kompjuter tomografi. Ja. Doktor, përmendëm me një precizitet jashtëzakonisht lartë. Para se të ndalemi tek mënyrat më të preferuara nga ana jon, po më mërmend jo edhe më të sakt, apo jo, tomografi kompjuterik, rezonanca magnetike, le të shkojmë tani se në cilat raste duhet t'i nashtrojmë gjitha këtyre, dhe me thonë, me këto vion, dhe me thonë edhe shqarimi juaj që e thatë më parë, se cilat janë ato simptoma, ato probleme shëndecore që na bëjnë dhe na detyrojnë t'i nashtrojmë gjitha këtyre egzaminimeve. Përmendi një aspekt që është shumë i rëndësishëm, dhe thotë përveç aspektit të cilën e bëjmë, dhe thotë egzaminimin, aspekti informativ është shumë i rëndësishëm. Në rastet caktume kemi pacient moshë, grup moshave të reja, ku nuk janë të njoftuar. Apo ka qeni për cilë me një sistem personal, apo nga prindin shumicën e rasteve, edhe kërkon të bëjnë një egzaminim ku dëmi i një procedure diagnostike është shumë i madhë se sa përfitime që mund t'i kemi. Edhe në shumicën e rasteve, zakonisht e kemi edhe atë rolin përmirësues. Ja së qerojmë se qka rrijet me këtë diagnostifikim dhe qka rrijet me këtë tjetërin. Dhe të ku e qëllimi? Qëllimi janë që pacienti të mos eksponohet pa nevoj në rëzatim të tepruar jonizus, i cili është i dëmshëm, posaçërisht organet gjendrore, të cilat janë shumë të ndijeshme në rëzatim e jonizus edhe mund shkaktojnë ndryshime jetë mira. Do të karakteri informativ dhe ishte ta plotësoj. Unë e kompres pak edhe me nasharu dhe qëfar ndodh me organizmin, nëse eventualisht shumë më shpesh i nështrojemi këtyre metodave më të sofistikuara për diagnostikim, nëse eventualisht do me thëmë këmgullim, se është rënd doktor kur dim se ndoshta kemi ose jemi pacient potencial me ndonjë smundje më serioze, edhe mjeku na thotë, letë presim njerë të shofim se qëfar po dalin rezultatet me ultrazë ose pas 3 muajve, ja edhe një kontrol, e pastaj nëse kemi nevoj, ju dërgojmë në klinikat terciare e kështu me radhë për këto metoda diagnostikuese. Dhe këtu do me thënë është ajo që dua do me thënë të nashë qaroni se cilat janë efektet negative
Dhe çfarë ndodh me organizmin nëse ne shumë shpesh i nështrohemi ose pa nevojë nështrohemi këtyre mënyrave të diagnostikimit ose metodave të diagnostikimit që janë më të sofistikuara, të kemi ne edhe PET scanin apo jo, po ato në raste shumë më të rrada i dërgojnë pacientët aty. Tani unë nuk e di a pse është një metodë shumë më e shtrejtë apo ndoshta pse është shumë e dëmshme. Se këtu domethënë, nëse pyetni pacientin thotë, nëse ekziston PET scanin në shtetin ton apo jo në vendin ton, pse nuk na dërgojnë që ne me kohë të diagnostikojmë nëse jemi ose kemi smundje malinje. Po mjekët janë ata që domethënë e kanë mënyrën e vet, çarkullimit të pacientit apo jo. Jo, rastësisht domethënë ishte është një emision që dua domethënë të na informoni edhe të mësojnë shikuesin cilat raste me të vërtet duhet ta ndëgjojmë mjekun që mos ekzaminohemi me dhe pa nevojë. Por ndonjëherë ndoshta edhe shumë vonë po na dërgoni doktor. Kur them po na dërgoni jo ju personalisht mjekët. Po. Do të thotë këtu të ndalen një aspekt, do të çdo ekzaminim që bëhet në atë pjesën fillestare, do të me ato metoda diagnostike më pak të dëmshme, zakonisht në fund të raportit jap edhe rekomandimin se cili specialist zakonisht në raportin përfundimtar, do të përfundimin dhe rezultatin që jap definitiv, zakonisht jap edhe si pjesë rekomanduese konsultimin me specialistin adekuat. Dhe rekomandim për metoda ekzaminuese plotësuese, laboratorike, histopatologike, apo konsultim me onkolog, apo varësisht në cilën fazë, në cilin stadium është zhvilluar smundja. Dhe tentativa jonë që eksponimi ndaj rrezeve të dëmshme jonizuese të jetë në minimum. Mirë po kur flasim për smundje serioze, kur është indikacion absolut, do të edhe një aspekt që është shumë i rëndësishëm, do të thotë, flas konkretisht për kompjuter tomografi, do të pajisjet e reja, do të thotë, shkohet në zhvillim në aspekt që eksponimi me rreze jonizuese të jetë në maksimumin minimal, do të eksponimi të jetë sa më i vogël, do të thotë, koha, flas tash kompjuter tomografia në kumanova është dikon 16 slice, do të eksponimi është shumë i shkurt. Nuk flas për kategorinë e kompjuter tomografëve të cilët kanë qenë gjeneratë më të vjetra, ku eksponimi ka qenë me 10 herë, 15 herë më i madh. Po se mbar, duket tani edhe kozgjatja është e shkurtuar. Kozgjatja është e shkurtuar në maksimum. Tomografia do të thotë mamografia digitale, ajo do të thotë është një eksponim shumë i vogël. Deri në atë masa, teknologët cilën e kryen dhe të aspektin teknik të realizimit të mamografisë, është përballë me një mbrojtje, mirë po nuk është dozë e madhe, do të është dozë e vogël, po shumicën e rasteve pacientët kanë frikë më tepër nga ai kompresioni shtypjes sesa nga dëmi eventual i mamografisë. Kështu që jemi në maksimum të koncentruar që pacientit të mos dëmtohet. Do të nga ana jonë, do të japim sugjerim me qindra herë më ka ndodhë, e tërjek pacientin e pyës, pëse ke arë? Ma flasim kështë pak ma thjesht. Apo e pranojnë letë që kur thëni s'keni e voj, se është do me thëmë një qka që nuk keni, a i pranojnë? Do të flasë për kategorinë e pacientin dhe që janë tri. Do të ka një deviacion të vogull të hundës, apo ka pas një intervenim estetik, rekonstruktiv të hundës, do të aboje një ekzaminim me tomografi. Nëse ka do një patologi eventuale apo do një problem eventual, atëherë rekomandohet. Mirë po, zakonisht se jam grup moshe të reja, edhe flas për aspekt testit. E çka me kokdhimje, doktor? Çdo i dyti, mos tash se cili prenin, çdo i dyti ankohet nga kokdhimjet dhe e dim se kokdhimjet mund të jenë shumë të rrezikshme, mund të paralajmëron edhe sulmen tru, mund të paralajmëron edhe ndonjë smundje tjetër më serioze. Po janë... E kështu me radhë, po disi se cili i dyti, dhe me thanë prej qytetarve, tash nuk e di jeta dinamike stresi. Po, dhe gjithë këta kërkojnë, ma mermenja, po thuaj se pjesa dërmuese që të fute në tomografi. Kjo është e keqë. A e keni edhe ju këtë përshtypje, doktore? E folëm neve këtë edhe para se të qimë në studia, po jo? Për fat keqë, dhe nga numri për gjithë i tomografive të kokës që bëhen, mbi 85% janë dhe të tregut. Me probleme sinuseve, po. Pa ndonjë, jo, mbi 80% nuk kanë smundje malinje, po. Jo, smundje malinje. A smundje neurodegenerative, a smundje të ndryshme, do të qenë malformacione kongenitale, apo probleme të tjera që kanë të bëjnë me kokdhëmbjen.
do të shumicë raste ka. Për ato, më së miri është do të orientuohet te specialisti adekuat. Te internisti a mund të jetë shtypja e lartë e gjakut, shtypja e ulët e gjakut. Puna varet çfarë pune ushtron pacienti. Nëse është konstant para varësisht nga pozicioni që e merr. Po ka probleme boshti korizor. Po boshti korizor, problemi brachiocefalik që është jashtëzakonisht jepet kombit dhëmbjet kokës. Problemet me sinusit japin dhëmbjet kokës, neuralgjit, migrena, do të këto janë gjëra që nuk mund të shihen me tomografi kompjuterike. Atëherë na tregon ndonjë simptom që simptomat na shtyn që të vimë edhe pastaj të shkojmë dhe të insistojmë të kërkojmë simptomat këto kontrole ose këto mënyrat e diagnostikimit, thën më sakt tomograf kompjuteri. Simptomat absolute, simptomat tash kokdhimbje kemi secili prej nesh po. Simptoma absolute për ta bën një tomografi janë kokdhimbjet persistente, përcjellje të vazhdueshme, të përcjellura me vjellje të kohë pasqoshme që nuk kanë të bëjnë me ushqim edhe marrje të ushqimit më hershëm, marramendja, diplopi do të thotë paraqitje e figurave në dysh, këto janë, do të thotë, edhe humbja e drejtë peshimit. Në këto raste, në shumicën, do të thotë, asocimi është e smundjet, do të thotë, malinje, infiltrative të trurit. Por me një tomograf kompjuterik, eliminohet. Dhëmbja e kokës, që është nuk e zbut analgjetike, bo, e për cilë me vjellje, marramendje, diplopi. Do të këto janë simptomet, absolute për ta bënë tomografi ose eventualisht një rezonancë magnetike, e cila nuk ka kur një fare. Tani dallimi mes tomografisë dhe rezonancës magnetike. Pa, rezonanc... Do shta për juve është shumë thjesht, shumë lehtë, po ne shpesh ma gjedhun që atë shpesh i flasë dhe i incizojmë, dhe me thënë, i shpjegojnë, prapë kur i shofë më duke të njëta. Qfar është tomografi kompjuterik, qfar është rezonanca, për qfar konkretisht, dhe me thënë, si cili Cecilia diagnostik po. Po, e ka, do me thënë, rezonanca magnetike do të të është një instrument i cili punon me stemp magnetit, do të të me edhe kompjuteri e ka një e përsi kur për rastet akute. Tomografia kompjuterike e ka e përsin dhe të rastet akute dhe të shpejta, të problemet e stemit nervor qëndror, aty eliminojmë shumë shpejt, do të të sulmet eventuale, do të thotë cerebrale, cerebrovaskulare, apo gjakderet eventuale në tru. Do të ajo do të ekzaminin zgjat për 20 sekonda dhe me automatizëm e vërejmë a kemi të bëjmë me një infarkt do të cerebral apo kemi të bëjmë me gjakderë. Kjo është një lehtësim shumë i madh për dallim prej rezonancës magnetike e cila merr dikon ko 15, 20, 25 minuta. Kështu që është metodë zgjedhëse për rastet akute dhe të shpejta, tomografia. Kurse rezonanca magnetike do të thotë krijon imazhe shumë më të mira, do të thotë edhe të smundjet infiltrative, smundjet neurodegenerative, smundjet të ndryshme, malformacionit të ndryshme, e kështu me radhë. A mund na sharoni cilat krejt smundje me rezonancë magnetike i diagnostikoni? Po smundje do të thotë më tepër do të smundjet e kokës, sistemi nervor. Ti sharoni edhe për publikun, për shikuesit tanë. Sistemi nervor qendror do të thotë një smundje do të thotë osteodegenerative të shtyllës korrizore, pjesës qafës, pjesës lumbosakrale që është shumë më e shpeshtë. Aty do të thotë ekzaminimi është shumë më i mirë, për shkak se ndryshimet shifen në formë tridimensionale, aksial, koronale dhe sagital. Edhe ndryshimet shifen shumë pastër, shumë mirë, dhe të në disa seria bote, edhe është shumë e lehtë, me një saksi absolute, dhe të përmes rezonancë magnetike. Rezonancë magnetike me kontrast. Po, me kontrast. Qëfar i bia jo, në cilat raste dhe cilet pacient duhet t'i nështrojnë kësaj po, aty do të të zakonisht ata të cilet e indikojnë do të të ekzaminimin. Cilat raste po? Po neuroradiologji, do të të neurokirurgia, neurologia, varësisht për çfarë simptome paraqitet pacienti edhe në rastet e smundjeve infiltrative, neoinfiltrative, smundjeve malinje, zakonisht bëhet aplikimi me kontrast. Po? Po, për shkak ngjyrosjes së vet, absorbimit kontrastit, cilën e aplikojnë në formë intravenoze, dhe të procesi infiltrativ malin, dhe të bën absorbimin aty e kontrastit dhe bën sqarimin, qartësimin e procesit në vetë organin. Se kam dëgju se është më i rrezikshëm? Në
eventualisht në raste të caktuara mund shkakton një reaksion alergjik te pacienti. I pyesim pacientin zakonisht para ekzaminimit. Po, pacientin e nështrohen herën e parë doktor, nuk mund ta dinë se janë apo s'janë alergjik. A kemi edhe metodën tonë, do zakonisht e aplikojmë 1 cm kub, 1 cm kub në formë intravenoze para se të fillojë ekzaminimi, varësisht nga tomografi apo rezonancë magnetike, do të thotë injektohet një centimetr kub kontrast dhe shumë eventualisht mos ka ndonjë reagim. Frymëmarrje apo lëkura apo diçka tjetër, po edhe dhonat e pacientit na ndihmojnë mjaft. Kemi pas raste. Kemi pas raste kur pacienti ka reaguar nga kontrast dhe nuk është realizuar. Apo ka, do thotë, keni raste të tjera kur hyn normal pacienti, fillon me diagnostikimin ose me procedurën që e praktikojnë radiologët dhe tekniku, në fakt, tekniku, po normal pas me njerë pas asaj, apo jo vinë incizimet dhe i legjon radiologu, ta ndërprej, qoftë nga fobia, qoftë nga shtypjet, që ndodhë kjo edhe qëfar nëse ndodhë, a mundet prapë njëtë në ditë të vazhdoj, ose të vazhdojnë përseritet procedura, se shpesheri dhe gjoj dhe me thonë, mje këtë kur thonë shifër qëndro ose teknologët urtë, se nuk mundemi të përserisim nëse e ndërprejmë, se zgjate 20 minuta, 30 minuta, varësisht... Realizimi tekniki i ekzaminimit është mjaft i rëndësishëm, që nga vendosja e pacientit në, do të na aparatin diagnostik, edhe deri në përfundimin e ti, do të është shumë i rëndësishëm vendosja, realizimi teknik dhe qëtësia e pacientit, do të thotë. Gjdo levizi, posë është në tomografi dhe në rezonansë magnetike, do të kemi paraqitjen e artefakteve apo defekteve teknike, ku do të dëmtohet aja pjesa i sken apo aja pjesë e skenuar e organit të cili ekzaminohet, dhe faktikisht është i pamundër do të analiza dhe do të realizimi i ekzaminimit në formën e duhur. Po edhe në fotografit thjeshta që i themë rengen, prandaj thoni, merë një frymë, mos merë një frymë, nuk e di pse si ndodhë kënë. O shumë rëndësishme, ajo ndodhë të incizimet e thjeshta të mushkërive. Në shumicën e rasteve, pacient kër ju kërkojmë të marrin frymë thellë, na duket si 10 minutat mos marrin frymë, aty është edhe qëllimi. Dhe të zakonisht ka dikon be 8-10 cm volumi mushkërive, në inspirion kër të merë frymë thellë pacienti, edhe aty shef ndryshimet shumë bukur. Përshrimi i morfologjia dhe në tërsi i mushkrit duken shumë bukur, shumë pastër. Ndërsa në eksperimum frymë nxjerrje, që në shumicën e rasteve ndodhë, që të bëhet ekzaminimi në momentin e caktuar, e aty është e përsia e teknologjisë digitale edhe kësaj konvencionale, që shumicën e rasteve është të ne, po aty do të automatikisht e shef edhe grafin për në sekundë. Po, të kthehemi edhe tek sërish tek rezonanca magnetike, tek ajo që tekniku radiolog gjatë gjithë kohës këshillon pacientit të qëndroj urtë, do me thanë që mos përseritet prapë. A ka gjasa nëse një pacient i mbyllë shqytë shpesh, nga se normal, eksiston ajo zhurma, apo jo të cilin e dëgjoj, është një është një fobi, është një parahati, nuk është ndjenje kanqme, plus 30 minuta, 25 minuta, që ndrosh, kemi edhe persona temperament, që nuk e dalin do, dhe me thënë, ta i qizonë, a do thotë kjo që ndoshta pas taj, gjatë ledzimit të rezultateve, imajët nuk mund tjenë të qarta, apo... Shë që ti e përmendë rezonancë magnetike që është një aspekt shumë i kuptueshëm dhe i arsyeshëm që pacientin kur të vendoset në rezonancë magnetike dhe nga e zhurma e cila kryojë një fobi. Po, fobia eksiston edhe me vetë kontaktin e parë, flasë për diagnostikën tonë. Në radiologën. Edhe në sonografi në shumicën e rastë të kërkoj pacient me një frimë nga frika. Po, është një aspekt që du të kryojë të mirë besimi mes mjekut dhe pacientit. Kryot një atmosferë komfore, një besueshmëri, një lidhëmëri, mes pacientit, kryot atë besimi adekuat, ti spjegohet në formë të regullt, në formë të mbarë, se qka do të ekzaminojmë, qka do të kërkojmë, si do të qkojmë matutje, dhe do të pas përfundimit, ekzaminimin shumicën e rastë, u a spjegoj gjendjen e tyre, para se ti bëj një raport në formë të shkruar, që është edhe aja aspekt shumë i rëndësishme, se gjdo pacient, normal kur i drejtohet mjekur për një ekzaminim, këtë rast radiologik, është një ndjenje fobis, është shumë e arsyeshme. Kurse të rezonanca magnetike për dallim të kompjuter tomografia, aty është
koha, është shumë e shkurtuar. Është shumë e shkurtuar, duket nuk është ajo zhurmë që thedhe dhe e madhe sa ç'është rezonanca, nëse nuk gapoj. Nuk është. Për dallim prej rezonancës ku krijohet një zhurmë, edhe varet nga vjetërsia. Vjetërsia e aparaturës nëse është. Po te këta materian, zhurmat janë pak më të zbutura. Tentativa është gjithmonë ta lehtësojmë punën pacientit dhe kategoria më e ndihshme janë fëmijët, a edhe fëmijët shpesh për shkak të kokdhimbjeve të ndryshme i nështrojnë këtyre incizimeve. Si me anesteziologjinë shumicën e rasteve. Këta ndaj një sqarim, çfar duhet bëjnë fëmijët, ose si i realizoni, i bëni edhe ju në spitalit e përgjithshme, apo i drejtoni në klinikë fëmijëve? Kemi bën, mirë po tash kohën e fundit, në moment, momentalisht tash e kemi në riparim e si për tomografin. Më thanë nuk i bëni këto momentalisht. Kemi punu dhe të edhe fëmi nga një lëndim, në fakt kemi pas disa, mirë po me fëmi të grupë moshës që është jo, po në prezentë të prindit, jo po një mbulesë, zakonisht i mbulojmë pacientë, varet që ka examinojmë, nëse examinojmë kokën shumisën dhe rastet e mbështjellë me ato kecelet të cilët i kemi prej. Që mos lëvizin apo? Jo, jo, për ti mbrojtën nga eksponimi i organeve tjera. Andaj nga sharoni, doktor, se po, të këtë një po, nuk po, di po. Ja sharojmë, është prindin prezencë aty edhe tentujmë. Nëse është i qetë, atër bëhet realizimi. Nëse jo, atër duhet me bëhet me prezencën e anesteziologu, dhe cilë do të ndryshë nuk ka. A nuk është pak më rënd dhe më po, rënd të... Si për fëmijën ashtu po sigurisht që është më rond. Mirë, po nëse duhet bërë ekzaminimi është indikacion absolut pa të tërë botë. Në cilën moshë zakonisht vinë po vinë fëmijët apo? Po janë grupë moshë, do të thotë, në shkollës më mërmenja më tepër ajo. Jo, jo, janë grupë moshë shumë të vogla, do të thotë. Nëse kemi anomali kongenitale të lindura të kokës apo zemrës apo organeve të ndryshme, zakonisht janë moshë shumë grupë moshë më se ekzaminimi bëhet shumë herët. Dhe pacientat japin dhënëna edhe të edhe simptomatologji shumë herët. Kemi raste kur gjatë ekzaminimit të në këto aparate, dhe me thënë, shpesh anullohet incizimi për shkak të rritjes të shtypjes e lartë, ashtu. Që fa ndodhë me këto raste dhe pse, që ka pëndodhë, doktor? Po fobia e bën ato, dhe të është e friga, unë e spjegova më herët, dhe të është e friga, se si do dale, gjdo edhe gjdo person normal, kur i nështrojt një ekzaminimi, a i dhe të kërjan veç hipotekat caktume se qka mund tjetë. Dhe të varet nga simptomatologjia dhe sa kohë ka bartë me vetë, dhe të është paraqitur më njëherë, apo një kohë gjatë i ka mbajtur më shefur informacionit, dhe të varësisht a është kolitja, apo është pavarësisht nga simptomatologjia, dhe normalisht e kur paraqitet për para mjekut edhe në ekzaminim, e din është ka një siguri, ka siguri para prake, veç dhe ka një rezervë, se qka, me qka do të dalin nga këtu, cili do tjetë... Sa po keni koti, ju vetëm ju edhe kolegët e juaj, pa marë parasysh se në spitalin e përgjithshëm Planova, këndej pari, keni ko të dëgjoni pacientin, t'ja sharoni... Ashtë e kemë pa tjetër. Se qka mund të pret? E kemë pa tjetër se nëse... Momentin kur ja kumtoni, do me thënë rezultatet, e sidomos nëse e negative. E kemë pa tjetër edhe ato rezultatet nëse e negative, e kemë pa tjetër t'ja themi drejt. Edhe t'ja tregojmë situata matutje se me qka ai do të ballafaqohet. Edhe këtë, dhe të është pjesë e punës cilën e bëjmë, edhe normalisht pacientit duhet të orientohet edhe të njoftohet me problemin e vetë. Kështu që e kemi domosdoshmëri. E tani shkojmë tek leximi i mirë i rezultateve. Shpesh herë mund të jeni në dileme edhe ju si radiolog. Radiologët në fakt. Ju thatë se kërkoni mendim të dytë, po ndodhë që për shembull kam pasur raste dhe gjoj, dhe me thënë, dilema ka qenë, keni kumtuar se është i smurë, dhe me thënë, me smundje malidje, pas taj pak më vonë, rezultatet pas 3 muajve, ose 5 muajve, kanë dalë që janë negativ, ose kundër ta. Si ishtë qaroni këto raste, doktor? Se edhe ledzimi mazheve nga radiologi është shumë me rëndësi, se kush i ledzon, sa ke besim të aj radiolog, mund të gabojnë edhe radiologët gjatë kumtimit, apo se nëse nuk gabojnë shpesher edhe një hije e të azëmë të bëcës, mund të nxame me smundje malinje, dhe ja këtu, dhe me thënë, është një dilemë, jashtë zakonisht e ma. Dhe të nëse nisim nga aspekti se radiologu nuk është vetëm imazherist, se nga Shqipëria radiologu jëtë imazherist, nëse nisim nga kjo aspekt, atër një anamneze mirë, dhe të dhonën atë anamnestike, simptomet prej kur burojnë, edhe të shikemi këtë programin termini im, dhe të për cilët historiku i së mundjes,
Edhe nëse ka ke pa ku 5 minuta para se të fillosh ekzaminimin, e përcjell historikun e ti dhe të kontrollimet paraprake, specialistike, spitalore. Që ta dish edhe çfarë po kërkon apo jo, ose çfarë ju pret, a? Po edhe dhënonat direkte të cilat i merr nga pacienti, megjithse këto që e përmendë pak më herë nuk është ndjenjë e këndshme. Pavarësisht njëna apo tjetra aspektit par apo dyt, është patologji dhe në fund nuk është patologji, edhe nuk ka patologji, pastaj del që ka patologji. Të dy gjendjet janë jo të këndshme për pacientin. Sigurisht edhe për mjekun jo, megjithse gjatë zhvillimit, specializimit tim këtu në klinikën e Shkupit, një nga profesorët më eminent që ishte edhe mentori ynë, pragun e tolerancës në nivel botëror dikon është 3%. Pragu i tolerancës për gabimin në radiologji 3-5%. Dhe që është mirë që mos ngutemi. Mirë, po ku ka problemi këtu? Problemi unë si që ceka pak marrë në pyete për kokë dhembje. Për kokë dhembje dhe tomografin. Mbi 80% janë raste të rregullta, pa probleme. Dhe të kjo numër ka që i madhë. Dhe të engushton hapsiren, për të ju përkushtu, do të nëse... Personave që me të vërtet janë problematik, kanë probleme. Nëse janë 30 pacient brenda dite edhe 7 pacient, sigurisht se trajtimi edhe koha cilën e përkushton dhe ti, po edhe kur është numëra që madhe, gabimet janë të mundshme. Me gjithë se nuk të lerohen. Edhe 20, sigur që nuk të lerohen. Se fjalë për kuptim të rezultateve shumë serioze. Po, do të thotë, këtu... Ka shumë për të folur. Do të është edhe te karakteri. Kemi edhe ca minuta, doktor, vazhdoni. Është edhe te karakteri. Do të shumicën e rasteve në momentin që e kryen ekzaminimin, do të i kërkojnë rezultatet. A pacienti në shumicën e rasteve tash nuk duhet të jem kritik ndaj tyre. Nuk duhet të jem kritik. Aspekti i parë, pacienti duhet të jetë i sinqert ndaj mjekut. Ta njoftojë mirëfillin, prej kur dhe çka. Edhe pastaj pas realizimit të diagnostifikimit pavarësisht cilës diagnostikë është, pacientit pjesën, kërkesën e parë që ka, rezultatet kur janë? Jo, çfarë janë rezultatet? Po kur? Do të ne kemë problem me kohën. Për gjithçka kemë kohë, jo për shëndetin. Nuk vjen keq këtë kritikë që po jap. Doktor, në shumicën e rastëve është problem me cilin ju përballeni, domethënë, po ju nuk po emëroni pacient, po që ta dinë pacientët pse, se ja edhe një pyetje prej meje, domethënë, pse presim 3-4 ditë një javë një lexim të rezultateve? Në spitalin ton nuk pritet 3 ditë. Rregull, në përgjithësi po flas. Më mirë është, më mirë është një vetëm për spitalin e juaj, por si radiolog në përgjithësi. Këto probleme që i përmendi unë në spital, thotë këtë relacion pacienti, ju folni për pacientët e juaj, më tepër në rajonin e juaj, apo jo? Jo, flas në përgjithësi, edhe gjatë punës në klinikë, edhe këtu, gjatë specializimit, do të ky është një, do të thotë, një ç'a them, një qark i cili është ashtu i krijuar me kohë. Të paktën pacientët të cilët i intereson, po pyetja e parë që bashkë kur? Nuk është çka, cilët janë? A janë mirë. Tash, vendosem vendin e pacienteve, doktor, duket se pakës ndoshta, juve ju vret ajo në vesh kur të themi kur, po kur e dim se për çfarë kemi ardhur, për çfarë diagnoza presim. Është shumë më e rëndësishëm diagnostifikimi sakt, se sa i shpejt. I shpejt, po. Çdo ngutje, edhe çdo shpejtësi nuk ka sukses. Edhe jam me mendimin që çka do të thotë pacientët, unë përgjithsisht, minutat ikin, shumë shpejt, si të deprojmë pra. Pra ndaj juftova, doktor, që të na shilloni, na informoni, pse të mos them edhe të na edukoni, se si të veprojmë në këto raste kur i kërkojmë këto mënyrat të diagnostikimit, nga si duham të diagnostikojmë, por ndonjëherë edhe nuk po dimë me të vërtet si të veprojmë, ose si të sidhemi, edhe kur t'i presim rezultatet, ose qëfar të presim, qëfar të kërkojmë. Ja, i keni minutat e juaja, na këshilloni. Flas për veten personalisht, do të çdo ekzaminim që e bëj, pas përfundimit, do të marr pacientin dhe do ja shpjegoj gjendjen e tij. Do të në formë shumë thjesht, çka duhet bërë matutje, kur duhet vije në kontroll, cilët janë supozimet e mia, cilët janë çka kërkohet prej tij, do të nuk e lënë do të në rastësi, do të ekzaminim mas e të bëtë, dhe i shkoj deri në fund. E udhëzoj, edhe në formë shkume, edhe në formë gojore. E njoftoj kur du të vije herën tjetër, nëse ka ndonjë ndryshim eventual, me qka du të plëcohet ajo dilem, për ta eliminu gjdo dyshim, edhe minimal nëse është,
po në përfundimi tjetë që coku dhe qëllimi primor tjetë shëndeti dhe arritja deri te diagnoza e sakt. Dhe pacienti dole me atë qka e këta. Kemi raste plot, ose raste të shumta, kur pacienti për shembull edhe pse i bën këto ekzaminime në një spital të përgjithshëm, tani nuk përmendim shembull Kumanovën, se motikomet vetëm nga Kumanova s'kum pas mjek, sidomos për këto raste dhe tema të këtilla, kërkon me këmbgulje, ndoshta nuk i pëlqejnë rezultatet, ose don të jetë, domethënë, edhe nëse janë negativ, don të jetë më i sigurt, kërkon mendim nga klinika terciare. Si i komentoni jo këto ndodh, edhe besoj që ndodh, si vendos? Jam i kënaqur nga puna e deri tanishme, do të thotë nga puna ime flas, nga puna e deri tanishme edhe nga, do të thotë kam një pasion nga kolegët që punojnë në klinikat e ndryshme të Shkupit. Do të përgjigjet të cilët i marr nga klinika zakonisht. Për shkak se intervenimet kirurgjike janë të kufizuara. Flas për spitalet regjionale në përgjithësi në Maqedoni, megjithëse ne dëshirojmë të jenë në atë nivel. Që mos kemi nevojë të... Mirë, po shumica e trajtimeve kirurgjike bëhet në klinikën e Shkupit, trajtimet në mjekësinë terciare, për flasë për klinikën e Shkupit, do të përgjegjet cilët i marë nga kolegë, kam një knasi dhe deri sot flasë, jam i knasë nga jo. Dhe më thanë, nuk kërkojnë që të vazhdojnë në... Zakonisht e japë, do të detyra e radiologut është të japë një kahje. Është për trajtim konservativ apo operativ? Edhe sa është e shpejt? Edhe një sqarim tjetër. E kemi një metod diagnostikuese e cila është në barë botën më e sofistikuar dhe më e sakt, do thoja, sidomos për smundjet malinje, është PET scan. Edhe ne e kemi, por shumë rrallë, do me thëmë, pacientët i dërgojnë, nuk e di pse, nuk është, do me thëmë, shumë me rëndësi pse nuk i dërgojnë, por nga këndvështrimi një radiologu, cilat raste duhet, do me thëmë, pa dilemë të dërgojnë tek, ose në këtë metodë për të diagnostikuar, dhe eventualisht është i dëmë shumë apo jo. Se ndoshta jo rastisht edhe ngurojnë në mjekët i dërgojnë, do me thëmë, të gjitha rastet që janë të dyshimta. Më radhë i dërgojnë aty, doktor. Pozitron emision tomografi apo PET CT scan është një nga metodat më të avancuara i cili ka filluar edhe tani në dhe pjesë shëndetësisë publike të po. Në shumicën e rasteve do të flasim për ato sëmundje të cilat me diagnostika të cilat i përmendem më herët, tomografi dhe rezonancë magnetike nuk mund të ketë një saksi absolute, edhe bëhet fjalë për ndonjë ndryshim minimal, për ndonjë ndryshim shumë të vogël. Atëherë, PET CT scan e mbulon atë pjesë dhe ka rezultate të shkëlqyeshme. Do me thonë sakta, se për çfarë krejt bëhet fjallë. E kanë edhe kemi edhe qatë qështje, doktor, për këto mënyrat e diagnostikimit, por unë, do me thonë, minutat e fundit, do ju lë juve, nga eksperiencia juaj, nga përvoja juaj, na tregoni ose të mendoni, na sqaroni se... Çfarë mendoni se ne duhet të dim gjatë këtyre ekzaminimeve ose thëmë nësak nëse nuk pajtojmë i shpesh me sugjerimet e radiologëve, me rezultatet, bëjmë ashtu si që na thot mendja, duham të incizojmë kokën e incizojmë e kështu më radhë, duham dhe me thënë të bëjmë në rezonancë magnetike për të parë se kemi në një problem më serios me mushkrit apo jo, se kjo është edhe qështja më kryesore dhe me thënë në qka ne si pacient po Po, ju pengojmë juve që ta kryeni ju punën, ashtu si që mendoni se duhet edhe duhet. Ka, është shumë evidente, dhe tëtë kur ka insistim dhe përmes kolegve të cilët e punojnë, dhe tëtë varësish nga lëmija, është neurologjia, apo internistika, apo orto kilon kirurgjike, insistohet. është fakt, se insistohet edhe pyet kolego. Se insistohet edhe të mjeku antibiotikë, du infuzion, po të ju edhe gjithashtu kemi sistemet e kjo. Mjeku am nuk mund t'jape, dhe të të udhëzim për një diagnostik, dhe të ma të avansuar. Do të specialistit. Specialistit du t'jape. Ka si rast, dhe të kur pacienti insiston me ngull, të boje një examinim t'il, mas mire është kur indikacionet i parashef mjeku specialist. Dhe në konsultim, zakonisht ndodhë kjo, dhe të kemi vendosë një relacion të mirë me kolegët në spitalin e Kumanovës, dhe të reporteve ndryshme, dhe të kemi komunikim drejt për drejt. Edhe njoftim drejt për drejt.
dhe avaret për nëse është flasin për rast të shpejt, ku duhet rezultat shumë i shpejt, apo preoperativ, komunikimin është shumë i rëndësishëm, dhe të trekon që me specialistit, diagnostikës dhe pacientit, është besoj shumë në regull, edhe mendoj që nëse mbaam këti principi që mos të përzihet pacienti në indikacionin e mjekut kishte qenë shumë ma mirë, po nëse insiston atër edhe diku edhe të plëcohë dhe një dëshirë nga mjekët e ndryshëm, të jamive ndryshëm, ndodhe ajo, nuk them që nuk ndodhe. Në regull, doktor, krejt për fond të porosia juaj për këto tema për cilat u munduam të i trajtojmë, tani si i trajtuam, si i përmendëm, do e shofin edhe vlerësojnë shikuesit, sa janë ata të kënaqur me këto shpyetje, them, më sakt nga ana ime, është çështje në vete, por janë fund krejt ajo që ka ju flenë në zemër juve si radiolog, punën që e bëni në Spitalin e Përgjithshëm të Kumanovës, ose në përgjithësi edhe si radiolog, këshillat në adresë të Po që që mjekësia... Të me thënë, ju, qëfar doni, ju, atë që unë ju apyta deri tani, ose ngella pa ju pyta? Unë dhe ta përmende kam për bërë që ta them këtë, dhe të ka 3 vite, Spitali Kumanovës nuk funksionan mamografia, unë e di që është karakteri informative dhe edukative dhe shëndësore misioni juaj, po kem bërë një kërkes para 3 vite një elaborat, kam bërë dhe vetë, dhe në Ministri Qëndësis për të sjellë një është mëkat i madhë dhe të një komunë që mbulon me 200.000 banorë, ka 3 vite që jemi pa mamografi, dhe të kemi pas informacion që aparati i mamografisë digitale është ndarë për të kriju një qender për sëmundjet e gjerit, është një fatkeqësi e madhë për mua. Nuk punon. Nuk punon, shumicën e pacientëve i dërgojmë në klinikë, në Shkupë dhe në qendër, spitalin ushtarak të shtatori. Mendoj që Spitali Kumanovës meriton një aparat të tillë dhe personat të cilët janë të involvuar drejt për drejt në shëndetësi. Shpresoj se do ju dëgjojnë dhe do marrin mas, apo jo? Kjo nuk është një kritikë, kjo është një kërkesë e të gjithë pacientëve. Flasim për një kategori të dhëtë pacientëve ku është një smundje jashtëzakonisht e ndijeshme. Unë mendoj se këtë gjë do ta rregullojnë shumë shpejt. Edhe pacientët tanë do të kenë mundësi ti marrin këto benefite nga këto diagnostika. Gjë që edhe u takon, apo jo të kenë, sidomos në një spital të përgjithshëm, besoj se kompetentët do e dëgjojnë emisionin, nëse jo ata ndoshta do e... Jo, kjo është kërkesë... dhe do ju... Kjo është një kërkesë, kjo është një alarm, jo është alarm se 3 vite, me një spital regional, në mospunë mamografia, është një alarm jashtëzakonisht. Për mend, si mjek dhe si specialist, po, mendoj që ata persona që janë kompetent, këta e din, edhe në Ministri të Shëndetësis, kështu që mendoj që i kanë edhe obligim edhe moral, jo vetëm profesional, edhe institucional, po edhe moral. Besoj se do ju dëgjojnë, nëse jo, do i pyes, ka u bëmë me mamografinë në Kumanovë dhe do, base u përmen në provita, besoj që nuk do ngellet me kaqë, edhe nga na ime do i pyes, pse jo. Unë ju falemdroj, doktor Villadhi, që erdhët sonte në provita, dhe besoj që çdo herë kur do kemi nevojë, edhe ne po edhe ju do vini sërish të në. Faleminderit për ftesën, edhe shpresoj që kemi arritë të zgjidhim ndonjë dilemë apo ndonjë nevojë që ka pasur. Edhe një porosi tani, siç ju e shfrytëzuat për vitin, unë do e shfrytëzoj për mjekët nga ana e Kumanovës që të vinë më shpesh dhe kur i fton programi jon, le të vinë mysafir në studio, le të vinë në të japin intervista kur ekipi ju në viziton në Kumanovë, që mos na lënd, do të thonë kthehemi ashtu vetëm me sigurisht do të jetë volumi i punës shumë i madh. Arsyeja nuk du arsye, ta keni parasysh se provita i fton gjithë mjekët nga të gjitha spitalet e mundshme, por unë nuk mundem t'i takoj gjithë ata, kështu që lirisht nëse ju tani do e dëgjojnë, nëse u intereson do e shohin se provita është hapur për çdo mjek në çdo spital, në çdo poliklinik, në çdo institut shëndetësor, por nuk mund neve t'i vizitojmë gjithë edhe t'i njohim gjithë. Domethënë kështu që besoj se do të bashkëpunon Kumanova më tepër me provit. Faleminderit. Shikues të nderuar, kaq për këtë emision. Ne shihemi të anën ardhshme me temë dhe të ftuar tjerë. Por do e paralajmëroj temën gjithsesi mbase e di, do keni një temë ose një të ftuar, një mysafir
Më saktë, misioni është realizuar në vaksinë me doktor Azem Selmanin dhe shpresoj se do keni çfarë të dëgjoni javën e ardhshme. Dhe çiftni se si banorët e Asajane marrin apo nuk marrin shërbime mjekësore cilësore më afër ku jetojnë. Pra, kaq për sonte, unë ju përshëndes dhe ju falenderoj që ishit me ne.